Data 2 prill e vitit 1879 është lindja e aktorit me famë botërore Aleksandër Moisiu. I lindur në qytetin e Kavajës, në moshën 19 vjeçare ai shkon në Vjenë, ku mendimin e Josef Kainc u përkushtua aktrimit. Aleksandër Moisiu dalloi bujshëm në rolin e Edipit dhe pas këtij suksesi ai u angazhua në shumë vende të Evropës dhe Amerikës Veriore. Fusha e veprimit të Moisiut përmblidhte të gjithë spektrin e literaturës evropiane të teatrit, duke filluar që nga tragjedia antike greke deri te koha moderne. Dhe kjo dhomë ku jemi duke dhënë intervistën është pikërisht dhoma, quhet dhoma Muzeu Aleksandër Moisiut, për vetë faktin se Aleksandër Moisiu pikërisht në këtë dhomë ka jetuar për 5 vite me radhë dhe ka bërë shkollën fillore, kryesisht në Durrës, që i bie viteve 1884-1889. Fillimet e para të artit i ka marrë në Graz të Austrisë. Aty pastaj rolin e parë e ka patur në Hofburg Theater të Vienës si figurant. Aty ka shpikatur edhe regjisori i madh gjerman Max Reinhardt, ka shpikatur talentin e tij dhe në fillimet e shekullit 20, vitet e para të 1900-s, kanë bërë një kontratë 10 vjeçare me trupën e teatrit Berlinit. Aleksandër Moisiu vdiq në 23 mars të vitit 1935 në Vienë. Moisiu sot adhurohet dhe respektohet sidomos në Shqipëri, si një ndër aktorët më të mëdhenj të vendit, edhe pse ai që nga rinia e tij nuk e vizitoi më Shqipërinë.